E, për i këthemi me një në studio, flasim tash për një prej figurave të rëndësishme të historisë sonë, si që është Gjafer Deva, një figurë që gjithmonë ka prodhuar debat, ka prodhuar lajm, ka prodhuar edhe, si me thonë, edhe këtë debat i fundit, sigurisht e keni përcjellë me vëmendje edhe, ka qenë gogja interesante dhe ka pasur mendime krejtësisht të kundërta për figurën e ti. E kemi një historian shumë të njohur, sigurisht në studio që ka shkruar edhe më herët për të, edhe është në proces të përgatitjes së një monografie për Gjafer Devën, Jusuf Buxhovi. Mirëmëngjes, mirëserdhë, profesor. Faleminderit që jeni në studio dhe flasim pak për figurën e këtij personaliteti të rëndësishëm të historisë sonë, apo jo? Po, patjetër ju e thatë edhe në fillim aty se ka qenë shumë me kontradiktor. Në sens që Gjafer Deva është njëri prej personaliteteve të rëndësishme të lëvizjes tonë kombëtare, do thotë ka vepruar rrethana të caktuara politike dhe pikërisht ato rrethana të caktuara politike siç ka qenë fashizmi, Gjermania e tjera e kanë anatemuar atë kur kanë fituar të thot komunistët dhe partizanët dhe kështu që ajo ka vazhduar një kohë fare nuk është fol për të. Ka ekzistuar vetëm anatema me kualifikimin Quisling tratorë të tjerë dhe kjo ka mjaftuar që ajo është me pa drejt për 50 vjet është për ashtu për historisë, jo vetëm që është për ashtu, po është gozhduesi tomin, është linçuar. Dhe është nga ne. Nga ne, në historiografia jo në përgjithësi. Do të thotë ka qenë konceptet ideologjike, konceptet e fitimtarve, kjo ndodhë në gjithë botën, kështu për fatë kesh, fitimtarë të shkrujnë historinë dhe frontin nasional shqiptar dhe ajo që soli, do të thotë komunizmi masaj, ani pse për botën shqiptare ishte një fatkesi, një tragedi, por prapë ajo i qelloi më shumë të personalitetet të cilat ishin në ato rrethana edhe patriot edhe antikomunist. Edhe kur thotë kështu për Gjafer Devën, atëherë gjithsesi është e rëndësishme se është një njeri i cili nuk mund të anashkalohet nga historia, pavarësisht qëndrimit që mund të kemë në rrati, për dy arsye. E para është sepse ai ka qenë njeri aktiv në rrethanat e krijimit të Shqipërisë së vitit 43. Do të thotë pas kapitulimit të Italisë dhe para saj po ashtu me rënimin e Jugosllavisë në vitin 41, kur coptohet Jugosllavia dhe në një farë mënyrë krijohen tri zona të pushtimit, ajo gjermane, italiane dhe bullgare. Gjafer Deva ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm se pjesën e Mitrovicës dhe ato që i mori për veti Rajhu gjerman dhe në një farë mënyrë krijoi një qeveri Kvislinge në Beograd me Nedićin. Gjafer Deva arriti megjithatë në këtë konstelacion ta krijoi një identitet politik, kulturë dhe administrativ të Kosovës. Dhe në ato rrethana ne kemi një zhvillim cilin historia jonë ose e ka na shkalu, ose e ka anatemu, i dëgjelkisht. Dhe harrohet rasti se në ato kohë, Gjafer Deva do thot arriti që në kuadrët për ti protektorati që mund quët, të krijoj të hapë shkolla Shqipe, 40 shkolla Shqipe. Në atë region? Në atë region. Do thotë për herë të parë u vendos administrata në gjuhën Shqipe. Për herë të parë, në atë rrethana, po themin, të asaj protektorate që kishte në Nedići, ai arriti ta bëjë edhe policinë shqiptare. Do thotë atër kishte një gjandarmeri prej 1000 pjestarve, cilin e drejtonte kolonel Bajazit Boletini, djali Isa Boletinit. Dhe ajo luajti një rol të rëndësishëm në atë rrethana, sepse na dim aty ka pas një konfrontim të madhë mes qetnikve të Kosta Peçancit, cilë po ashtu Rajhu Gjermon t'i përdorte për në uajet veta, veç mas për njekin e evrejve, dhe polici shqiptare të Bajazit Boletinit, sepse ata fillon që dhe i evrejt në atë pjesën e Ibrit t'i deportojnë. Edhe këto është ajo qëndrimi se Gjafer Deva dhe në përgjithësi, ajo formacion që ishte në Mitrovicën e vetë, nuk lejoj që deportohen jevrejt. Edhe në këtë drejtim në mund të themi, sepse qeveria, ajo që veproj Gjafer Deva, dhe në Mitrovicë, po dhe ma vonë 43-shën e tutje në Shqipëri, nuk lejoj që jevrejt të deportohen. Dhe është i vetëmi vanë në Evropë, cili nuk prandej dhe janë tema që jepet ati se jo ka qenë nazistë, jo tjerat, nuk qëndranë, dhe më thonë, ato e kanë pranu dhe Komisioni Vizentalit e tjerë, se dhe gjatë qeverisës në Tiran, a i ka marrë në projtë i jevrejtë, dhe për e ty ka marrë dhe disa mirë njohje edhe për i shoqatave jevreje, po dhe në përgjësi për i personaliteteve, dhe kjo të rëgonë se a i nuk ka qenë
në indeksin e naciseve as fashizmit. E flasim për këtë aspekt më vonë, po ajo që e tha edhe më herët profesor, i bie që thjesht figurativisht më thon atë që e themi ndonjëherë që në historinë tonë dikush brenda natës mund të shndrohet nga thojza tradhtar në patriot ose edhe anasjellas me kaq lehtësi i trajtojnë figurat po them të rëndësishme interesante historike. Pak a shumë kështu ndodh edhe me Gjafer Devën apo jo? Po kështu ka ndodhur sepse tash është anatema ideologjisë. Kur kanë fitu komunistët, partizanët, normal se ata kanë shiku që të ngrisin mitin e tyre, të qirimtarëve, të herojve dhe gjithë gjë që ka qenë kundër tyre, ata kanë shpallë administratorët tratarë. Dhe kjo është ajo tragedia që botën shqiptare ka mbërthy nga viti 44 e tutje, do të thotë, edhe në Shqipni edhe këtu. Miket diskurs dhe Kosova dhe ajo që ishte bunjërit një vendim që Kosova ta fitoj drejtën e vetëvendosjes për bashkim me Shqipërinë, u anulu, do të thotë, në saj të bashkëpunimit komunistëve të Shqipërisë dhe të Jugosllavisë. Do të thotë, në këtë aspekt edhe psoj edhe historia, psoj edhe kultura, psoj edhe çdo gjë që lidhej me një identitet nacional. Prandaj edhe Gjafer Deva ishte ndër parë që duhet sulmoi, sepse Gjafer Deva, megjithatë, në ato rrethana ja arriti të krijoj një shtet të neutral shqiptar. Do të thonë 43-shën, unë po punoj në një monografi, siç e thatë ju në fillim, ekzistojnë gjitha dokumentat se ai në kuadrat Rajhut gjerman i arriti që ta në një farë mënyrë ta menaxhoj shtetin shqiptar si neutral. Ai ka dy marrëveshje me Rajhun e tretë dhe me Hitlerin, ku në mënyrë decisive përshkruan gjitha obligimet që shtojtë forcave gjermane në Shqipëri, që do të jenë neutrale dhe qeverisë shqiptare. Dhe në atë kohë, ta themi vetëm këtë që historia e fejon e kam shef, ajo është njoftë ndërkombëtarisht për 6 shteteve në atë kohë. Dhe i ka pas 6 ambasada jashtë, ka pas 6 përfaqësi diplomatike shteti Gjafer Devës. Do të thotë këtu ai ka rrit se me lidhjen e dytë të Prizrenit, në një farë mënyrë ta kthejë në Shqipëri gati etniken për masat e natyrshme me 74.000 kilometra katrorë dhe ta kthejë administratën shqip, t'i anulloj vendimet që i kështë Viktor Emanueli Katërtënishën që Shqipërinë e përbiu, dhe ta kthej administratën Shqipe, monedën shqiptare dhe gjitha institucionet shqiptare në Shqipëri. Këto harrohen, por me gjitha të historinë... Jo, se e qartë, profesor, do më dërri në një periullë është e qartë krejtë kjo anatema që është bërë figurës e Gjafer Devës, po tazëm pas 90-ave, eventualisht edhe pas 99-ës, si më thonë, a është ndryqu sa duhet figura e Gjafer Devës? Ju e di që keni shkruar edhe jeni duke u përgatit se keni dokumente mjaftueshëm në dispozicion për ta bërë monografinë. Jo, për kundrazi, në historiografia jonë, po flasë për institucionalin në Tiranë dhe në Prishtinë, ka bërë disa hapa drejt lirimit për diskursit ideologjik, do të thotë ajo që ka qenë me anatemin antikomunist ose thrahtar një farë mënyrë të zbutët. Këto kemi rastin për Shaban Pulluzhin, lëvizjen e luftën, rezistencën e armatosë të Ndrenicë, një farë mënyrë janë zbutë këto. Por jo ashtu si që duhen në një kontekst ma gjonë historiografik. Ndërkohë që historiografia në Shqipëni ka met shumë ngurtë këtë drejtim. Ata dhe sot e gjithë ditën Gjafer Devën dhe gjithat që erdhi prej Kosovës, do mos qeveria 43 të tje, e quin kvislinge, fashiste tjera. Kom dhe gju para pak kohë një akademik Shqipënisë, për shumë foli fjallë, ma antishkencore, ma antihistorike kundër Gjafer Devës me anatemat njoftuna që i ka bojë Enver Hoxha aso kohë. Enver Hoxhës ka qenë normali që ta anatemoj një Gjafer Devë dhe atë që kishtë ajë, por historiantë mas 50 vjetë të flasin me legju t'il, kjo është problem, do thotë, kjo që historiografia jonë, pak apo farë, pak ka bo që... A ka në shpjegim, profesor, tazëm institutet e historisë në Kosovën, Shqipërit, mos se bëjnë atë që duhet të bëjnë, për atë që janë cirur të bëjnë? Po, është problemi këtu, sepse edhe një pjesë e madhe këtë në bashkëpunëtorëve të institutetve tona, do më thonë, kanë magjistru, kanë doktoru rrethanat e anatemave ideologjike komuniste. Dhe ata kanë pasi si obligim punën e parë nëse shkryjnë për luftën nasionale shqiptare e tjera, ku kanë marrë tituj dhe doktorantura, ka qenë ta quajnë Gjafer Devën kvisling, ta anatemojnë gjithë atë që ndodhe. Dhe tash, këj ka përcim pak e është i fështirë për ata cilë kanë bo libra, kanë tituj, marrën sot dhe gjithë ditën privilegje shumë mdo,
dhe nuk janë të vullnetshëm që ta pranojnë, sepse që historiografia e pranon ndryshimin. Do thotë, nëse ndryshojnë rrethanat politike shoqënore, automatikisht duhet ndryshohet edhe diskursi. Unë nuk kam pa për shembull edhe në këto tekste shkollore tona që është afruar një vlerësim sa të kudo historik rreth Gjeferdevës. Qeveria e tij e 43-shës që ka dalë prej lidhjeve shqiptare të Prizrenit. Ai nuk është qysh është quajtur Kislingi, përkundrazi, është marrë kuvendi Prizren me 16 tetor, ai ka zgjedhur këshillin nisëmtar dhe mandej është kriju krejt procedura që nga kuvendi i dytë i lidhjeve shqiptare të Prizrenit të themelohet edhe qeveria, do thotë ka qenë çdo gjë legjitime në këtë aspekt. Edhe fasha ato marrëveshje që ka bërë me Rajhën e tretë janë legjitime, kanë kredibilitet ndërkombëtar ato të vetmat. Po historia jon i kam shef ato, nuk ka dorë sepse ka ekzistuar anë tema nazist, fashist dhe të tjerë, kështu që është mbyll ky kapitull. Edhe kam jashtuar me ato etiketat që janë vënë. Po figurës ti po. Jo, po atë kur hap çështja po, kisha dashur të pyet pak më vonë, po kisha dashur pak më vonë edhe të aspekti personal, te figura e Gjeferdevës, thasëm, edhe te shkollimi i tij, edhe te edukimi i tij, edhe te bindjet e tij me atë so ju keni pasur mundësi të shihni dokumente. Po shikoj është një ndër personalitetet më të rëndësishme të kohës rrethanave kur bota shqiptare përplitej, do të thonë nga konferenca e ambasadorëve 13-shës, lufta e parë botënore deri te lufta e dytë botënore, dije se si çfarë rrethana ishte Kosova dhe mbetja e saj në pushtimin serbo-jugoslav, Gjeferdeva ka qenë një ndër intelektualët më të rëndësishëm, i shkollum, ka qenë inxhinier, ka kaluar nëpër gjitha liceet më të rëndësishme prej Stambollit deri te Vjena, ka njoft 8-9 gjumë tjera. Por te Gjeferdeva është një gjallë që edhe në biografinë e tij dhe në dokumentat që i kam marrë edhe prej Rahut po edhe ato amerikane, ai ka qenë si thon filo gjerman. Ai ton kohën ka qenë i lidhur me politikën gjermane, me kulturën gjermane. Qëndrimi i tij ka qenë shumë i qartë. Ai ka konsideruar Gjermaninë një fuqi e cila duhet shqiptar duhet mbështetën te ajo të vendos fatin e tyre. Ka konsideruar se vetëm një Gjermani e fuqishme mundet shqiptarë të mbrojnë nga politika panslaviste, cilën e dim historikisht prej shekullit 19, çfarë roli ka luajtur të coptimin e tokave shqiptare, të krijimin e shteteve që kanë Serbisë, Mualizi, që kanë zhvilluar politikë hegemonisë ndaj shqiptarëve, dhe veçma të bota komuniste. Ai ka qenë një antikomunist i madh dhe mund të themi lirisht për shkakun se edhe ato zhvillimet që ndodhen nga viti 49 deri në 53, kur kemi edhe tentimet e para që në Shqipëni të parkojnë forcat aleate, Gjeferdeva ka luajtur një rol të rëndësishëm në drejtim me disa militanti, ai ka menuar se Shqipërinë komuniste duhet atë regjim ai të rrëzohet me gjitha format që mund të kthehet në një Shqipëri demokratike perëndimore. Thonë këtë drejtim është edhe emancipimi i tij. Politikisht ai dhe masi, do të thotë, mas largimit kur ka psu Rajhu, ka 48-shi, 49-shi, te në vitin 58 shumë aktiv. Fillimisht ka qenë aktiv në Kairo, në Komitetin e Kosovës, mandej në Shqipëri e Lirë, por ajo që është më e rëndësishme për shembull vimtaritin politike, dhe ka shkuar në SBA në vitin 1956, kur përfundojnë gjitha ato tentativat që përëndimi të zbarkojnë Shqipëri në një farë mënyrë hëqëtorë për konfrontimit me bashkimin sovjetik, a i ka bartë lidhin e dytë Prizrenit, e ka themelu në SBA si lidhja e Prizrenit në emigracion. Dhe shumë interesant, për shembull, vitin 66 ka majtë kuvendin e tretë lidhje shqiptare në emigracion. Edhe ka një kapërcim shumë të madh. Deri me lidhjen e dytë ai konsideron një Shqipëri etnike. Lufton për atë dhe vetëtiu qeveria e tij është një Shqipëri e natyrshme që bën ai 43-shën me Recep Mitrovicin e tjerë. Por në lidhjen e tretë në SBA ai heq dorë prej atij konceptit. Ai kërkon që mos të ndahet çështja e Kosovës. Kosova thotë duhet shqiruat edhe tan perceptimin e tij politik e bën se Amerikan dhe Perëndimi duhet luftoj për Kosovën e pavarur. Edhe thot tash etu tje është një Kosovë Republikë në kuadër të Jugosllavisë apo të pavarur. Ai Kosovë e pavarur. Është interesant se natnelin 204 të statutit të lidhjes së dytë Prizrenit në emigracion thot se
Kosova tash është kriju një entitet në Jugoslavinë, duhet luftojmë me gjitha format që Kosova ta fitoj dhe vise tjera shqiptarit të drejtin e vetëvendosjes dhe të shpallën si entitet i panvarën. Dhe më thonë, përputhet me atë se në gjatët e gjashtën, gjatë e shtatën e kemi edhe inicimin e partë për Kosovën Republikë gjatë të tjeshtë në kemi edhe demonstrata. Dhe më thonë, ka diçka që lidhët me dhe. Dhe i thotë, ta shëtu tjena dhe të luftojmë vetëm për Kosovën, nuk do të qashtën shteti shqiptarë do të alonë, thotë, se të zhvilluat pavarësisht. Se mendoni që ka bërë këtë ndryshim në bindit e ti? Ka bërë këtë ndryshim sepse ka qenë shumë i politikisht i përgaditun. A i ka ditë se mas heqës dorë të anglo-amerikanëve 53-56 që të intervenojë në Shqipëri, dhe zhvillimis që ka nartë, mas viteve 60, a i ka pasë Jugoslavia gjithësësi do shkoj të një reformimi mërëndshëm. Jugoslavia do të këthejet në federat, ajo që ndohë i gjatë të gjashtë në Ramin Rankovicit, dhe ka përgadit platformën që në një farmënyre qashtja e Kosovës të veqohet, sepse po të shkonte me paku me Shqiprin, nuk do të kishte kurfar mështetë një komptare. Një që si vizioni ti, një njëri vizionar në këtë aspekt. Po, si kanë qenë, si më thonë, profesor, relatat e ti me politikanët e Kosovë, me njerëzit e Kosovë në Kosovë? Shiko, ai ka qenë antikomunist më parë. Dhe tonë kohën, ai të thotë atë edhe në memorit e ti, thotë antikomunist dhe antislav. Këto dyja ti ka konstruar rrezikun më të madh botës shqiptare që po shihet faktikisht se dhe sot e gjithë ditën ekzistojnë ato rreziqe pavarësisht gjeopolitikës dhe gjeostrategjisë këto ndryshimeve që në kohëve të fundit, ai ka qenë dhe relacioni i tij me politikajt në Shqipëri ka qenë natyrisht miqësor. Po, e qartë. Ai, ndërsa politikajt tjerë që kanë qenë jashtë për shembull vetë ballit kombëtar të legalitetit e tjerë, ai ka qenë pak më i distancuar prej tyre mas kuvendit të rejtë të lidhë shqiptare për dhenit të migracion, sepse ai e ka vequ qashtin e Kosovës prej asaj që të të kryojmë një Shqipëri të madhe, që shka pas programit i legaliteti, balli këmëtarit, aty ajo është distancu buku shumë prej këtëne dhe ka thonë që në ata shëtutje do të bojmë një politik për Kosovare. Edhe shumë interesant, 71 e që një memorandum shëbëave. Edhe gjithë këtëne aleatëve tëne, kur i thotë, jo, kur zënë bashkëpunimin, se thotë në grupi i Kosovës, në do të vazhdojmë pamarsisht të shikojmë qashtin e Kosovës. Thotë, shëbëave, është një letër shumë interesante. Thotë, shëbëave të duhet dy gjana të kenë parasysh. E para, thot, asnjë veprim politik i shëbëave nuk guxon të jetë jashtë konceptit që të shkatërrohet Jugoslavia. Thot, Jugoslavia duhet të shkatërrohet. Edhe e dyta, Kosova, thot, duhet të nxjerret prej pushtimit serb qoftë me intervenimin e NATO-s. Nuk ka zgjidhje tjetër, thot, shumë interesant. Viti 99-2000 e vërtetoj këtë dhe në këtë detim më them se ka qenë njëni ndaj politikanët më larg pangs. Do thotë thot, në rrethana ti për turbull, ti për të ndërlikuar me çfarë kanë qenë ato të luftës antifashiste. Ai me gjithë si intelektual ka është përcaktuar për shkak të ka pas shumë bashkëmendimtar atko. Ka pas shumë për shembull, ka pas njerëz që kanë përpara, njerëz që kanë pas shumë intelektualëve shumë transishëm, na duhet të përmendim Xhafer Mitrovicin, ka qenë Gashi, kanë qenë, ka pas relacione shumë mirë me Midi Frashërin, me gjithë këtë elitën intelektuali shqiptare që ka qenë jashtë veç mas 45 se tu tje. Por duhet të thënë se këtë dejtim politikisht ka qenë ma ingritur, ma emancipumi, ka pas një vizion, them, asë dhe gjithë ditën për mu, për historiantë, që do duhet të studionin këtë aspekt, do duhet të studionin metamorfozën e Xhafer Devës, nga lidhja dytë shqiptare për dhenit, kur luftoj për një Shqipërit natyrshme dhe e boni, te ajo e vitit 66, kur a i heqë dorë dhe thot, tash duhet Kosova të kryot si entiteti veçantë dhe ajo të shkëputët për Jugoslavisë, në përmes vetëvendosjes, Bilmaj insiston të dhe faktori ndërkombëtar të përdorë gjitha metodat që t'ju garantohet shqiptarëve të Kosovës vetëvendosje aty në drejta për vetëvendosje që ta kenë shtetin i panvarën. Këtë drejtim do të them që është një person që ishte GFEU-n duhet ta trajtoj. Nuk guxon. Duhet ta trajtoj me, çon, realisht apo historik, dimensionin historik. Ne duhet ta trajtojmë gjithë, për shembull, të na kemi atë problem tani, edhe sa të pashtoptoni, ne shikojmë Barzi, e ka qenë anmik. Edhe sa të pashtoptoni. Edhe gjithë tjerë janë pjesë e historisë. Mbetës që historia t'ja saktoj se cilit vendin e vetë. Ta ndryshe figurën e jo t'i preashtoj. Ka ndodhë kështu me Xhafer Devën. Ajo është preashtu mënyrë dhunshme nga historia për 50 vjet. Në fakt, a por i kthej edhe menje të Xhafer Deva, të figura Xhafer Deve, sot t'azëm kur e kemi edhe një akademi që organizohet për derë të ti, organizohet në
instituti, apo? Ajo mat në sallën institutit, po kujtoj se është një grup i pamvarë në intelektualve, po pamvarësisht kësaj... Ka një vëmendje ndryshe, ka një... Ka një qëndrim, unë mendoj se kjo sodit du t'ja hap dyrt edhe këti hezitimit, këti ngurrimit institucional edhe të Akademisë Shkencave të Kosovës edhe të institutit, rrëth qashtë se Gjefër Deve. Si keni po atë debati që u bë pak muaj ma herët, kur u vendosë që të restaurohë shtëpia ti, ajo shtëpi ti të akoj shtetit, të jetë pjesë e trashëgimisë kulturore tonën, mandej ti shërbej komunitetit. Kjo shtëpia e bukur që është në Mitrovicë, edhe ishte një ide shumë e mirë në fakt që u kundërshtua ashpër edhe nga ndërkombëtarët, edhe nga ambasada gjermane. Se po aty krejt atë problem debati? Po, unë kam marrë pjesë edhe në këtë diskutim edhe gjithë të këtë komisim. Po, e di, ju kemi di. Qëndrimi im është i qartë, se duhet të heqet anatema. Historiografia nuk një... Duhet të vazhdoj projekti pavarësisht kundërshtive? Duhet të vazhdoj, në mendoj se projekti u dashtë edhe ma herët, edhe Ministria Kulturës nuk duhet të heqet për kësaj, ka bën hipotezë mirë kur ka hapë këtë qashtje, ai është person historik, kjo është edhe objekt kulturor, sa di unë, por kujtoj se edhe në Mitrovicë, edhe Gjetiu, Kosova duhet të rishikoj qëndrimin aspektit muzeve, të shpia për kujtimore, për gjithë personalitetit historike. Këtu duhet përfshi edhe qashtjen e Shaban Pëllushës, Fadil Hoxhës, Gjefër Deves, gjithë të personalitetet duhet të kenë shpijat memoriale, duhet të kenë gjithë ato dhe një dokumentacion i paanshëm ku studiusit, po dhe tjerë duhet të ashojnë për dhe jo të kemi të një ashëm të diskvalifikojmë. Edhe kujtoj se në këtë drejtim kjo shpi jo vetëm që duhet vazhdojt, por duhet të kthehet në muzej gjithë. Qa të bëjmë kundështive? Urdo? Qa të bëjmë tazëm atyre kundështive të ashpra si vinë nga ambasada gjermane është edhe nga jashtë? Të ekzistojnë që ata thash janë trashëgimia në temave të koncepteve ideologjike. Ne kemi kalu shëqyrë këtë anatemë. Tash jetojmë në një botë lirë, jetojmë jashta kornizave komuniste. Pra ne duhet dhe kjo vedia jonë tash të prodhoj një qëndrim shumë kulturor, shumë të hapur ndaj historisë. Edhe në këtë drejtim, nëse institutet e historisë, Akademia Shkencave, sillen në përputhje me kodin shkencor, që nuk ka bardhë zinë histori, nuk ka anatemë, nuk mund përjashtohet kukush për historisë, atëherë nëse trajtohet e Gjafer Deva me kompetencë, pamarësisht se si do t'i jepet vendi ti, atëherë besoj që edhe opinioni dhe këto. Dhe ajo që ka është ma tjetër, për shumë. Unë e kom pa dhe unë e kom qenë kundër intervenimit e ambasadës Gjermani. Ajo nuk ka drejtë ambasadori më s'pare i dyta. Anatema që është donë ati nasistë dhe fashistë nuk qëndërin fare. Sepse ajo pikrish nëse dikushën në konstelacionet e atëshme politikës botënore ka qenë që i kam pojtë i vretë ka qenë Gjafer Deva. Ka qenë kjo në fakt e bazume kjo akuze? Nuk është e bazu me farë, prandaj, po them... Po jo, po them, në basë farë argumenteve ata e kanë dhënë... Aj ka qenë ma shumë demonstrim politik, cilin është dashtu, kujtoj se qeveria Kosovës të reagoj, sepse nuk i takon një ambasadori cilës si guvernatorë këtu, por i takon historisë tonë, popullit tonë, t'i vlesoj vetë. Gjermund e kanë pas vetëvetu një anatem fashizmit, po në kujtoj se ata edhe si politikë, si historian, ja kanë dalë që një farmënyre t'lirohen prej pikish prej këti kurthit, barëzi. Dhe përndej, unë kujtoj se dhe ambasadori Gjerman duhet t'i prandoj realitetet, duhet t'ja lejoj shkencës këtë, dhe shkencës ata thot fjallin e vetë për Gjafer Deva. Për Gjafer Deva metët personalitet i rëndësishëm i histori shqiptare. Gjafer Deva ka qenë një i pasu një kost? Shiko, Gjafer Deva ka qenë një ndërmarës. Dhe më thonë, mes dy luftave, sa i dim në informacionet, ka pas një ndërmarje të përpunimi drunit e dishka tjetër. Ka qenë, dhe më thonë, një biznesmen i njoftun, s'paku për e të në shqinë. Kjo shpi, kjo prone ti, në e dëshmon këtë? Po, përshikë kjo, qashtja kësaj prone, sa kompohen për i dokumentacioni, ka disa hipoteka, dhe thonë, ka kalu disa prënsi, po gjithësësi Gjafer Deva, edhe këtë detim, ka qenë njeri biznesit, dhe mund të mirët me masë, ka qenë i pasun. Por Gjafer Deva në politikë, nuk është pasonu për politikës, për punërëzi. Ai ka shpenzuar. Sa mirë me thonë këto sot. Jo, në këtë buon. Është shumë e rëndësishme, se ne mund të krasim kështu dhe me Hasan Prishtinën. Dhe Hasan Prishtina ka qenë një ndërnjes më të pasur. Ka pasë një lagje tanë, Selanik, që i ka drejtu si biznesmen. Për anët mëlla ka pasë. Gjithë dhe ka shkri për Kosovë dhe në fund dhe jetën e ka dhonë. Për mëndaj, kjo është ai, mund të shijet një diskurs, edhe këtë dejtim Gjafer Deva është një personalitet i rëndësishëm. Në fakt, zoti Bozhova, ne uftuam sot për të folur për figurën e Gjafer Deva, si ju i kishit bërë një status shumë të mirë në Facebook. Gjafer Deva, si ishte? Qëndrimi ju për Gjafer Deva, për figurën e Gjafer Deva, si më pëlqeju shumë. Po,
e kim, se të mos ju pyesim edhe për librin, Rushja është një prej librave tuaj të ri që do të publikohet nesër, apo jo nesër promovohet. Në fakt tashmë është i gatshëm edhe është një libër që trajton një temë jashtëzakonisht të ndjeshme, të rëndësishme edhe interesante, po sepse që duhet të gërmohet shumë a thellë në të, apo jo. Faleminderit për këtë informim, po kë ka dalë para ditit të kë romani imi, e trajton këtë temën e dhunimit femna shqiptare. Në luftën e fundit. Po, luftën e fundit që është bërë me sistem. Serbia ka përdorë një si të veçanta dhe një koncept veçantë për dhunimin e shumë më shumë femna shqiptare, një që të mesin e shtatë zona. Shiko, kjo është një veprim mërbit që ka zhvilluar në Bosnë-Hercegovinë, edhe që është marrë edhe prej veprimeve tjera morbide. Kjo është esenca. Të na, si mas qënimeve të OKB-së, por dhe të gjitha institucionet meritore, rrëth 20.000 femra e ndonu. Dhe politika Kosovës nuk e ka shfrëzu këtë argument, dhe unë, si shkrimtar, kom dash këtë të trajtojnë literësi. Literësia është një mundësi shumë e madhe për këtë, dhe unë e kom trajtu këtë temë. Unë besoj që kjo temë nuk duhet me të tabu, krijuesit duhet të trajtojnë, sepse nëse Serbisë do t'i tregohet ana politike serbe, më falë, do t'i tregohet ana më ertë, atër gjithsesi do t'i mjetet dhunimi i femnave shqiptare. Prandaj, nesër do t'jetë promovimi në Dukagjin, do t'vazhdohet me promovimi e tjera, por më konsideroj se si shkrimtare kom hapë rrugën që t'lahat borgji e ndaj një teme t'ilë shumë transishme. Absolutisht. E ndjeshme sa dush, po e rëndësishme për me u potencu edhe për me u njoft. E vërteta, për kurreshti, libri ka me qenë edhe në anglisht, apo jo ka mështime? Po, do të përkthehet shpejt në anglisht, sepse kjo temë duhet të jetë temë botënore. Ne kemi një argument shumë fuqishëm që nuk e kemi shfrëzuar deri tash, para syve atë njoftëna, por kjo duhet shfrëzohet, sepse këtu kemi dhunime aparati shtetënor është angazhuar për këtë. Edhe dhunimi që janë bën me konceptin të preket kodi morali një popullit, vetë nërëshohet ADN-ja, genetika ti. Nuk ka veprim më mbërbit që mund tjetë ma Iran se kjo që ka ndodhë me ne. Edhe këtu është e qarë që po vlasin për një organizim, apo jo, dhe më thonë, nëse vlasin për parafërsisht sa konsideruar 20.000 femrat e dhunumora, plus me atë misionin që ju, po jo thani, të ndërhyet në kodin genetik, është një organizim nga nga hierarkia ushtarake, policore, shtetërore. Ajo është, ekzistojnë dokumentat, për të më posedojnë dokumentat, bili këto këmë shvëzu një pjesë një ditarit, edhe bili gjithë rëfimi më shtetet, mi ditarin e një dhënusi që ka marrë pjesën dhënimi, është ikë, ka ranë dorë të NATO-së dhe kanë bo biseda e gjerime shumë më dhamete. Unë posedojnë disa dokumentat që i ta këmë dërtu. Për fatë keshë kënjeri është vëra në Saudidika, është vëra prej vlerësohet prej militantëve të kishës ortodokse serbe, sepse kishë ortodokse ka qenë njeri prej faktorve që e ka beku dhe ka qenë një lisus e këti. Dhe kishë ortodokse serbe për mi mshetë dëshmit, cilat i ka dhanë, si mshetë ciluftës, që kemi dhe këtë kishën këtu në Prishtinë. Patriarku ka beku këtu nëse ju kujtohet me sheshelat e tripe. Ata kanë vepruar dhe në Bosnë-Hercegovinë ka qenë kodi hanxarës që ujta jo, cilin ata është dashtë dhënoj sa ma shumë femna. Këtu ka qenë është shujt kodi Simonida për me bëdhënu femna shqiptare sa ma shumë. Pra ne këto do dalin në drit në përmes literësisë. Shumë faleminderit zotë Bugjovi që erdhët sot në studio dhe gjithmonë faleminderit për kontributin që jepni, aqë sa më takon me e thonë mu, po në rrasë konkret për kontributin që jepni në studio tona për shikusit tonë. Faleminderit sot për jush, për vëmendjen. Gjithmonë. Të ndruar shikus se përbyllin këtu me këtë pjesë, nuk e di nëse do të shkojmë te Panajiri ose me marketing, i kemi disa sekonda marketing.